Ka një plan masash, gjithë përfshirës, ku Banka e Shqipërisë është angazhuar, por jo vetëm Banka e Shqipërisë, janë të gjitha agjensitë publike dhe të gjitha aktorët që janë të përfshirë në proces. Ky plan masash është elaboruar me qeverinë shqiptare, ne kemi parë një angazhim shumë serioz nga qeverisë shqiptare, në drejtim të gjithë hapave lidhur me implementimin e këtij plani masash. Kemi filluar implementimin e masave si Bankë Shqipërie prej kohësh, i kemi forcuar gjatë fillimit të vitit dhe i kemi dakordsuar dhe elaboruar me ekonominë shqiptare gjatë kësaj periudhe, pasi ky plan masash është finalizuar rreth 2 javë më parë midis kryeministrisë dhe Bankës së Shqipërisë. Në funksion të këtij plani të masave, unë e përmenda edhe në deklaratën e politikës monetare, neve presim që të kemi përmirësimet në teshme me implementimin e çdo hapi të planit të masave, presim që të kemi rënje të mëteshme të kredisë me probleme, gjë e cila pasaj do të ndikoj pa diskutim dhe në rritjen e kreditimit në ekonomi. Kjo është lidhje me pyetjen e parë, lidhur me pyetjen e dytë, me normat e interesit të depozitave dhe me ndikimin që ato kanë. Kjo është një element, një fenomen që nuk është vetëm shqiptar, pra Banka e Shqipërisë ka implementuar uljen e normave të interesit në funksion të një politike monetare lehtësuese për të nxitur kreditimin, për të nxitur investimet dhe rritjen ekonomike, ky është qëllimi. Sigurisht që çdo veprim ka anën e tij pozitive dhe negative. Synimi ynë është për të rritur optimizmin në tregje, por nga ana tjetër kjo shkakton edhe uljen e normave të interesit dhe kursimeve. Sigurisht që ulja e normave të interesit dhe kursimeve do të nxiste, ndikon në kahun e dëshirës dhe optimizmit të individëve dhe bizneseve për investim, pra depozitat do të përktheheshin në investime dhe ky është dhe synimi dhe qëllimi.